Një fluturim i linjës Tirana-Oslo i kompanisë ajrore norvegjeze Norwegian është përballur me një situatë kritike të martën, duke u detyruar të bëjë një ulje emergjente në aeroportin e Splitit, Kroaci, për shkak të një defekti serioz teknik. Incidenti ka ndodhur në avionin me numër fluturimi DY 1935 që ishte nisur nga Tirana drejt kryeqytetit norvegjez. Sipas raportimeve të faqes Skyweb.al, një xham i krisur në kabinën e pilotit në anën e komandantit të mjetit, si të një rënje e papritur e presionit në kabinë, ka bërë ekuipazhit të vendosë për një ulje të menjëhershme të sigurisë. Autoritetet kroate janë vënë menjëherë në alarm, duke mobilizuar shërbimet e emergjencës, zjarrfikësit dhe ekipet mjekësore, të cilët ishin nga dishmëri në pistën e aeroportit për të përballuar çdo situatë të mundshme. Fatmirësisht ulja u realizua pa incidente të mëtejshme dhe të gjithë pasagjerët si dhe ekuipazhi ndodhen në gjendje të mirë shëndetësore. Nuk raportohet për të lënduar, ndërsa pasagjerët janë sistemuar nga kompania për të vazhduar udhëtimin e tyre më vonë. Incidenti i dytë brenda ditës. Ky nuk ishte rasti i vetëm i raportuar gjatë ditës. Me të njëjtin avion, më herët gjatë së martës, fluturimi me numër DY 1934 që operonte në itinerarin Oslo-Tiranë është detyruar të devijohet drejt Berlinit, edhe pse arsyet e këtij devijimi nuk janë konfirmuar ende nga kompania apo autoritetit, fakti që bëhet fjalë për të njëjtin avion brenda pak orësh ka shtuar dyshimet për probleme serioze teknike apo të mirëmbajtjes. Pas mbërritjes në Split, avioni është bërë një ekspeditim i shpejt teknik në terren, ndërkohë që pritet të transportohet për kontrolle më të thelluara në një qendër të specializuar. Autoriteti kroat i aviacionit civil ka konfirmuar se hetimet janë në zhvillim sipër në bashkëpunim me autoritetin norvegjez dhe kompaninë Norwegian Air Shuttle ASA. Pyetje për sigurinë e avionit të Norwegian. Ky zhvillim ka ngritur alarmin mes pasagjerëve dhe ekspertëve të sigurisë ajrore, veçanërisht për fluturimin që operojnë në drejtim të Shqipërisë. Norwegian është një nga kompanitë më të njohura low cost në Europë dhe ka arritur ndjeshëm praninë në tregun shqiptar, me fluturime të rregullta nga Tirana drejt Oslo, Stockholmit, Kopenhagenit dhe qyteteve të tjera skandinave. Problemet e njëpasnjëshme me të njëjtin avion brenda të njëjtës ditë hedhin hije dyshimi mbi standardet e mirëmbajtjes teknike dhe kontrollet rutinë që kompania aplikon. Specialistët e aviacionit theksojnë se një xham i krisur në kabinën e pilotit nuk është një problem i zakonshëm dhe kërkon ndërhyrje të menjëhershme teknike. Kur prisja ndodh në lartësi, mund të ketë pasoja katastrofike nëse nuk ndërpritet fluturimi në kohë. Një tjetër faktor shqetësues është rënja e presionit në kabinë, që zakonisht lidhet me defekte në sistemimin e hermetizimit të avionit. Një situatë e tillë, ekuipazhi është i detyruar të zbresë në një lartësi më të ulët dhe të kërkojë ulje emergjente për të shmangur dëmtimin e pasagjerëve për shkak të mungesës së oksigjenit. Reagimi i kompanisë dhe pritjet nga hetimet Norwegian nuk ka dhënë ende një reagim zyrtar të detajuar për rastin. Përburimet brenda kompanisë kanë deklaruar se bo bashkëpunë ngushtë me autoritetet kroate dhe ato norvegjeze për të sqaruar rrethanat e incidentit. Hetuesit po shqyrtohen edhe regjistrat e mirëmbajtjes së avionit, si dhe protokollet e ndjekura nga ekuipazhi në të dyja rastet. Nga ana tjetër, autoriteti i aviacionit civil i Shqipërisë nuk ka dhënë një deklaratë lidhur me incidentin, megjithse fakti që fluturimi DY 1935 ishte nisur nga Tirana e përfshin drejt për drejt edhe këtë institucionin hetime. Pasagjerët, në momente paniku në ajër, disa prej pasagjerëve kanë rrethyer për mediat lokale kroate se kanë përjetuar momente ankthi dhe pasikurie gjatë fluturimit, sidomos pasi ndjejnë luhatje dhe u dhanë udhëzime të menjëhershme për të vendosur maskat e oksigjenit. Na thanë se ishte një problem teknik, por mënyra se si u komunikua dhe lëkundjet krijon panik, tha një pasagjer shqiptar për mediat.